Në rajonin e Shales, pa i gorës, bora ka arritur trashtinë edhe deri 60 cm. Shumë rrugë janë të bllokuara nga bora dhe era e fortë që po krijon ortecë të mëdha bora dhe rrugët bëhen të pakalueshme. Bora po u sjell te lashe edhe banorëve të Bajgorës, Kaçanoldit dhe 14 shtëpive të lagjes së Museve, që kanë mbetur pa rrymë prej të enjtës, kurse banorët e Kaçanoldit janë pa rrymë tash 3 javë. Banorët e kësaj ane janë të shqetësuar me gjendjen e krijuar dhe mos angazhimin e institucioneve për të dalë në ndihmë. Jem ve fshatit Kaçanald, pa rrymë jene që 3 javë det, s'ka rrymë elektrike, rruga është e bllokuar, me valë telefonit s'ka se një 2 javë det, që është kushtet shumë trauma për dimën, rruga s'është në diçka me konë smut, familja diçka, nuk kemë mëncimi që të mi, ku asë pën tërët janë trepë që punë, smunën me otu, në zonësat, arsimtarët, është problem, pasë asë u dhe asë prastruet. Rrymë nuk kemë që 3 javë det, valë telefoni nuk ka, na jena shumë të izoluar, katuni, na shumë në kushtet shtira jemë të jetu e. Sa shpi jeni ati? Jena, 14 shpi jena, linija shumë katastrofë, është që bashkë për momentin, prom është të rili i shkollë, s'ka lëzaj, tha, 6 bandera jenë, tha, të rëdzuëm, edhe na jena katastrofë, me rrymë, me valë, me rrugë. Jena pa rrymë, jena këtë më halla Musa që jena lagja Musa në thonë, s'kem asna, as ka qanulli, po vjen një kompani, po del, shkon dhe i të kroni, këtheje të pësht, thot në e kompetenca të unas janë, na kena mbi këshirje bje tjetër kujna, kështu që na jem në rrimë. Banorët e Kaçanoldit thonë se u mungojnë edhe kushtet elementare për jetes, andaj migrimi është i pashmangshëm. Jemi të izoluar nga bora, thonë banorët, mjeku mungon, gjërat ushqimore, por si ta kalojmë të dimër nuk e dim as vetë. Kushtet janë minimale për jetes, për që jetë gjatë dimërit, shtu edhe pse në këtë vit komuna nuk në kalon byllë kështu. Gjdoherë ka qenë rruga e hapën, dhe thotë për jashtim që ty në kushtëve që po i shohim. Kështu po, që me thonë? Me thonë kështu fshat jashtë shpinës të dhe të zotit. Na pa rrymë që so pa kërfar kushti për jetes, fshatin ku mësë me lëqu, po do të me lëqu, fshatin me dalë azilë, me i krejtë, me s'ka kërfar kushti ishë për jetes nuk ka. Punëtorët e Kecit ashtë sa ditje në teren për të intervenuar në regullimin e prishjeve që janë shkaktuar nga bora, por tereni vështirë maljor ndikon që të mos evitohen prishjet. Për ndryshe, banorët e disa fshatrave të Shalës së Bajgorës janë edhe parjet telefonik dhe nuk mund të shikojnë as programet televizive.